Historia e korrupsionit në Shqipëri ka treguar se nuk nis vetëm me çanta me para kesh, por edhe me një ankesë të kompanive private në Komisionin e Prokurimit Publik, me një vendim gjykate, me një firmë në administrat dhe me një emërim që në letër duket normal. Gjithsesi, kur i bashkon të gjitha, del një histori ku fundet publike, lidhjet familjare dhe ngjitja në karrierë duken pjesë së njëjtës skem, duken si një grup i strukturuar kriminal. Një nga rastet që do të trajtojmë sot tregon zanafillën e një kompanie private që ka përpir miliarda lek nga buxheti i shtetit në shkelje të ligjit në favorizim të mundshëm nga një rrjet i ndërlidhur nëpërmjet lidhjeve familjare. Hetimet dhe kanë treguar dhe çështje konkrete, raste konkrete të prokurisë posaçme kryesisht, po dhe të prokurive tjera që njerëz të lidhur drejt me politikanë, me pushtetar, futen pikërisht te paraja publike, futen te taksat e shqiptarëve dhe aty përpiqen me skema nga më të ndryshme, jo të lishme, për të përfituar. Në këtë episod, Veting do të ekspozojë se si lidhja midis drejtoreshës së tatimeve Tiranë, Erilinda Lala, dhe bashkëshortit të saj, Tauland Godroli, ka indicie të forta ku sipas dokumenteve dhe denoncimeve publike, del se lidhjet mes këtyre personave dhe kompanisë Alco Impex General Construction ngren dyshime për mënyrën se si kjo kompani ka përfituar kontrata publike me vlerë miliona euro. Kemi sot pyetje të rëndësishme që kërkojnë përgjigje. A është sot njëri prej drejtuesve të kompanisë së Sadriut funksionar i lartë i KPP-s, Komisionit Prokurimeve Publike? A ka lidhje përfaqësuesi ligjor i kompanisë Sadriut me një funksionare të lartë të Komisionit Prokurimeve Publike? Nga njëra anë, Sadriu arrin të kapë çdo tender kudo ku futet. Nga ana tjetër, ai ka gjetur dhe mënyrën të mbyll gojën kujdo që mund të ankohet, pasi ai ka kapur Komisionin e Prokurimeve Publike. Ky denoncim është bërë në maj të vitit 2016, kur Partia Demokratike do të denonconte aferat me miliona euro të përfituara nga kompanit Alco Impex të Arb Barabazit, duke ekspozuar çiftin që mund të ketë manipuluar procesin në kundërshtim me ligjin. Do të kalonte pothuajse një dekadë nga ky denoncim publik që dosja Alco Impex së bashku me Arb Barabazin të futej nën hetim nga SPAK, pasi dyshohet se ka përfituar 10 miliona euro fonde publike me paracaktim nga ish-zëvendës kryeministria dhe njëkohësisht ish-ministria e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Kjo e fundit ndodhet në mburojën e mazhorancës socialiste, e cila i mohoi SPAK-ut kërkesën për arrestimin e saj, duke kundërshtuar për herë të parë një kërkesë të prokurorisë së posaçme. Lekët kanë avulluar. Asnjë nga personat e hetuar nuk është vënë para përgjegjësisë për pasurinë e krijuar, por disa gjurmë se ku mund të pastrohen parat nuk mund të fshihen. Ky është vendi ku do të ndërtohet resorti legjendar që Këshilli Kombëtar i Territorit në kundërshtim me ligjin ka miratuar për kompaninë 2D Construction 2025, ish Gea Construction në pronësi të Marsida Dedej. Planet për investimin kolosal do të bllokoheshin nga investigimi i Veting në episodin e kaluar, ku të gjitha indiciat të çojnë te kompleksi Usluga dhe administratori i koncesionit pastrimit të Bashkisë Kamës, Tauland Godroli dhe bashkëshortja e tij, Erilinda Lala, drejtoresha aktuale e tatimeve Tiranë, e emëruar sipas indicieve në kundërshtim me ligjin. Ngritja e një kompanie private të huaj në sektorin e tenderave me vlerë të lartë monetare kërkon eksperiencë, kapacitete dhe mbi të gjitha bashkëpunim me kompanitë vendase. Gjithsesi, Alco Impex General Construction, me themeluese kompaninë Alco në Kosovë, nuk do të bashkëpunonte me kompanitë vendase dhe nuk kishte eksperiencë. Sipas hetimeve nga Agjencia e Prokurimit Publik, kompania dyshohet se ka paraqitur dokumente me të dhëna të rreme për qëllime kualifikimi në tender, duke fituar miliona euro fonde publike. Falë ndërhyrjes së Taulandit, që është shumë i afërt me të firmë Alco Impex, fiton tenderin për punime infrastrukturore në Librasht, dhe pse oferta e tij është 250 milion lek më e lartë se e konkurrentit tjetër. Fondi limit, siç e shihni dhe në dokument, është 790 milion lek.
ndërsa Sadriu bën ofertë 780 milion lek dhe shpallet me njëherë fitus. Njëkohësisht mund të shihni po në këtë dokument se ka një ofertë tjetër e cila është 250 milion lek më pak, është këtu poshtë e shënuar. Por kjo firmë skualifikohet. Dhe pse është skualifikuar? Sepse sigurisht nuk ka garë, nuk ka konkurrencë dhe fituesi është i paracaktuar. Denoncimet publike të Partisë Demokratike edhe mund të keq kuptohen, sepse ka shumë taulant, por taulanti Alko Impex General Construction është vetëm një, Taulant Godroli, i cili është juristi i kompanisë. Pra, deputeti flet për falsifikim dokumentesh në procedurat konkurruese, ndërsa verifikimi i letrave i takon juristëve të subjektit, ku njëri prej tyre është Godroli. Ka dyshime të forta se çifti Lala Godroli ka qenë në konflikt interesi si në procesin e ankimimit në Komisionin e Prokurimit Publik, ashtu edhe në gjykatë. Palët kanë pasur për detyrë që gjykatës t'i vënë në dieni, për shembull unë jam avokate, unë kur shkoj në gjykatë ja vënë në dieni gjykatës çdo rrethan që gjykatës mund t'i duket që edhe ka konflikt. E kupton? Unë e kam për detyrë t'ia vënë në dieni. Vetëm në periudhën 2014-2018, kompania Alko Impex General Construction me administrator Arber Abazin do të bënte një fushatë e etshme gjyqësore në përshkallët e gjykatës administrative të shkallës së parë Tiranë, si dhe asaj të apelit. Do të ishte kjo periudha e artë kur kompania do të ngjiste shkallët në prokurimin publik, duke siguruar kontrata të majme në kundërshtim me ligjin e prokurimit publik, pavarësisht kundërshtimit nga komisionet e vlerësimit ofertave apo agjencia e prokurimit publik. Edhe pse do të paditej disa herë në gjykatë nga kompani private të skualifikuara nga Komisioni i Prokurimit Publik, përsëri kompania do të triumfonte. Pjesa e hetimit mund të nxjerrë dinamik shumë të madhe, por në çdo rast është detyrë e institucioneve përkatëse i LDKP-s që të verifikojë dhe të bëjë transparente se kush janë lidhjet dhe a është në konflikt ky titullar institucioni apo jo. Një nga gjyqet më të debatuara do të ishte ai për pastrimin e zonës 3 në kryeqytet, i shpallur nga Bashkia Tiranë në tetor 2014 me fond limit 198 milion lek, ose rreth 2 milion euro. Në këtë tender morën pjesë disa kompani, ndërto edhe Alko Impex General Construction. Gjatë vlerësimit ofertave, Komisioni i Vlerësimit Ofertave i Bashkisë Tiranë do të skualifikonte Alko Impex nga gara. Arsyeja ishte se kompania nuk plotësonte disa kritere të tenderit. Konkretisht, pretendohej se deklarata për drejtuesin teknik nuk ishte për projektin e Tiranës, por për pastrimin e qytetit Elbasanit, se nuk ishte paraqitur licenca përkatëse nga Qendra Kombëtare e Licencimit, se nuk ishte provuar numri minimal i punonjësve të siguruar dhe se kontratat e punëve të ngjashme të paraqitura nga kompania nuk përmbushnin kriteret e kërkuara. Pas skualifikimit, Alko Impex General Construction bëri ankesë fillimisht te Bashkia Tiranë, por Bashkia e refuzoi. Më pas kompania bëri ankesë te Komisioni i Prokurimit Publik. Në dallim nga Bashkia Tiranë, KPP-ja me avokate Erilina Lala, sot drejtoreshe tatimeve në Tiranë, në dhjetor 2014 mori vendimin me të cilin vendosi t'i japë të drejtë Alkos. KPP-ja urdhëroi Bashkinë Tiranë të anulonte vendimin e skualifikimit dhe të rikualifikonte kompaninë në tender. Pas këtij vendimi, Bashkia zbatoi vendimin e KPP-s dhe rikualifikoi Alkon duke e renditur të parën sipas klasifikimit të ofertave. Fatkeqësisht në Shqipëri ka provuar realiteti kjo me dosje penale që nuk ka qenë ky qëllimi. Qëllimi ka qenë vetëm për të marrë këto para dhe për t'i futur në xhepat e disa politikanëve të caktuar apo disa individëve të caktuar. Kjo situatë u kundërshtua nga një kompani tjetër pjesëmarrëse në tender, Ecologica Albania SPK, e cila pretendoi se rikualifikimi i Alkos ishte i paligjshëm. Ecologica Albania argumentoi se Alko nuk kishte paraqitur licencën mjedisore të kërkuar në Shqipëri, se certifikatat ISO të paraqitura nuk ishin të vlefshme, se makineritë nuk plotësonin kërkesat teknike, se nuk ishte provuar pagesa e taksave vendore dhe se kontratat e mëparshme nuk provonin përvojën e kërkuar për shërbime të ngjashme.
pavarësisht këtyre pretendimeve, Komisioni i Prokurimit Publik në një vendim tjetër numër 50/2015 vendosi të mos pranojë ankesën e Ecologica Albania. Pas kësaj, kjo e fundit e çoi çështjen në gjykatën administrative të shkallës së parë, Tiranë. Në gjykatë palët kryesore ishin paditësi Ecologica Albania SHPK, pala e paditur Komisioni i Prokurimit Publik i përfaqësuar nga Erilinda Lala, Avokatura e Shtetit dhe në proces mori pjesë edhe Alco Impex General Construction. Në qoftë se përfaqësuesi i asaj kompanisë ka qenë burri i kësaj zonjës e cila ishte në anën tjetër, pra ishin palë, kam pas për detyrë t'ia vënë dieni gjykatës dhe ishte gjykata pasaj që shikonte nëse kishte konflikt interesi apo jo. Gjykata administrative do të analizonte procedurën e tenderit për pastrimin në kryeqytet dhe do të arrinte në përfundimin se problemi kryesor nuk ishte nëse Alco kishte apo jo dokumente të rregullta, por fakti që padia e Ecologica Albania ishte bërë jashtë afatit ligjor. Për këtë arsye gjykata nuk hyri në analizë të thellë të pretendimeve për dokumentet, por vendosi se padia ishte bërë me vonesë dhe nuk mund të shqyrtohej. Shpesh ne i kritikojmë gjykatat edhe kur nuk duhet. Për shembull, në këtë rast e kanë pasur detyrën ata ta vënë në dieni gjykatën. Po edhe institucioni duhet ishte shumë i kujdesshëm të vëjë këtë përfaqësuese kur përfaqësuesi i palës tjetër është bashkëshorti i saj. Come on, kjo nuk shkon. Ngjarjet morën një kthes të re në vitin 2018, kur Agjencia e Prokurimit Publik nisi një procedurë administrative ndaj kompanisë Alco Impex General Construction pas një kërkese të bërë nga kompania Shpresa SHPK. Kjo kompani pretendoi se në një tender tjetër të zhvilluar nga Bashkia Tiranë për shërbimin e pastrimit të zonës Tirana 3, Alco Impex kishte paraqitur dokumente që përmbanin të dhënat të rreme për qëllime kualifikimi. Konkretisht, pretendimi lidhej me dokumentacionin e paraqitur për një inxhinier mjedisi të kompanisë, Bekim Mehmet Selmani, për të cilin ishte paraqitur një certifikat nga Universiteti i Prishtinës që nuk përputhej me të dhënat e tij. Ky i fundit do të deklaronte publikisht se bashkëpunimi me këtë kompani kishte përfunduar në vitin 2012, duke shtuar se do të merrte masa për këto veprime. Sipas informacioneve publike, Prokuroria e Elbasanit do të niste një hetim për rastin e Alco Impex General Construction. Vetin kontaktoi Prokurorinë e Elbasanit për hetimet e këtij rasti, por deri në publikimin e këtij materiali nuk pati asnjë koment nga prokuroria. Përfshirja me skemat më të ndryshme, duke filluar nga bashkëshortët, duke vazhduar me familjarë të tjerë, duke vazhduar me individ të tjerë, kemi raste të tjera plot ku janë shitur kompani personale shokëve të vet, dhe ata pastaj më pas kanë marrë tendera nga këto kompani me emra të tjerë nëpërmjet njerëzve të afërt, kanë marrë para publike pikërisht nga institucionet ku këta operojnë, shprehin qartë konflikt interesi, shprehin qartë edhe aferat të tjera më të rënda apo vepra penale të tjera më të rënda që duhet minimalisht të hetohen dhe duhet parë nga institucionet të cilat e luftojnë konfliktin e interesit apo e kontrollojnë konfliktin e interesit. Pas hetimit administrativ, APP-ja arriti në përfundimin se kompania kishte paraqitur dokumente të rreme dhe me vendimin numër 103 të datës 9 tetor 2018 vendosi përjashtimin e Alco Impex General Construction nga pjesëmarrja në tendrat publik për 3 vite. Sipas këtij vendimi, kompania kishte përfituar fonde publike duke përdorur dokumente të falsifikuara dhe kishte arritur të shpallej fituese dhe të lidhte kontratë me institucionin. Ky vendim kishte pasoja të rënda për kompaninë, pasi përjashtimi nga tenderat është një nga masat më të forta që mund të merret në një kompanie që vepron në këtë sektor. Megjithatë, Alco Impex General Construction e kundërshtoi këtë vendim, duke u drejtuar gjykatës administrative të shkallës së parë në Tiranë dhe duke kërkuar shfuqizimin e vendimit të APP-s. Fakti vetë problematika e hetimit të këtyre kompanive dhe mënyrës se si këto kanë operuar dhe përfshirjen e vetë këtyre njerëzve të afërt të këtyre titullarëve çon në faktin që nuk duhet të kishim dhe nuk duhet të ishim në këtë lloj situatë duke pasur drejt për drejt lidhje me kompanitë të cilat kanë marrë fonde publike. Në procesin gjyqësor të zhvilluar në vitin 2018, gjykata analizoi procedurën e ndjekur nga Agjencia e Prokurimit Publik dhe mënyrën se si ishte arritur në përfundimin për përdorimin e dokumenteve të rreme.
gjykata do të evidentonte se hetimi administrativ i APP-s ishte bazuar kryesisht në një shkres të Universitetit të Prishtinës të paraqitur nga kompania ankuese, pa u kryer një verifikimi drejt për drejt dhe zyrtar nga vetë institucioni. Gjykata theksoi se për të provuar pavërtetësinë në një dokumenti zyrtar është i nevojshëm ose një verifikim zyrtar nga institucioni që ka lëshuar dokumentin ose një vendim gjyqësor penal apo civil që konstaton falsifikimin e tij. Për këtë arsye, gjykata arriti në përfundimin se vendimi i agjencisë nuk ishte i mbështetur në provat mjaftueshme dhe vendosi shfuqizimin e vendimit numër 103 të APP-s, duke pranuar padinë e Alco Impex General Construction. Kjo do thotë se edhe pse administrata publike kishte vendosur përjashtimin e kompanisë nga tenderat për shkak të përdorimit të dokumenteve me të dhëna të rreme, gjykata administrative e rrëzoi këtë mas, sepse procedura e verifikimit të dokumenteve nuk ishte kryer në mënyrë të plotë. Problemi dhe pse jemi në këtë gjendje besoj kërkon një zhvillim shumë të gjatë dhe kërkon shumë më tepër kohë, por një nga arsyet është politizimi i administratës nga koka deri në fund, deri ai punojësi më i thjeshtë. Në përfundim, saga juridike rreth kompanisë Alco Impex General Construction përfshin disa faza: skualifikimin dhe rikualifikimin në tendera nga Komisioni i Prokurimit Publik, konfliktet gjyqësore me operator të tjerë ekonomik, përjashtimin administrativ nga Agjencia e Prokurimit Publik në vitin 2018 për përdorim dokumentesh me të dhëna të rreme, dhe më pas shfuqizimin e këtij vendimi nga gjykata administrative për shkak të mungesës së provave të mjaftueshme për falsifikimin e dokumenteve. Në këtë histori, një rol të rëndësishëm ka luajtur edhe përfaqësuesit ligjor dhe institucionet që kanë marrë vendime në procedurat e prokurimit publik, duke përfshirë përfaqësuesen e KPP-s Eri Linda Lala dhe juristin Tauland Godroli, lidhja familjare të cilëve ka qenë objekt diskutimi publik në raport me proceset ku është përfshirë kompania. Në fakt, Alco Impex General Construction është skualifikuar nga Bashkia Prenjas për paraqitje dokumentesh të falsifikuara sipas korrespondencës me Ministrinë e Rrugëve në Kosovë. Edhe pse është evidentuar ky fakt, Agjencia e Prokurimit Publik nuk ka marrë asnjë mas ndaj kësaj kompanie, e cila në Komisionin e Prokurimit Publik ka patur edhe ish juristin e saj, Jonajt Myzyri. Vetin kontaktoi Agjencinë e Prokurimit Publik për rastin e Bashkisë Prenjas për të mësuar se çfarë masash ishin marrë për këtë rast specifik, por deri në publikimin e këtij materiali, agjencia nuk bëri asnjë koment. Në Shqipëri, ligji i ndërtimit është i qartë. Asnjë tull apo vij nuk mund të vendoset mbi një truall pa u vërtetuar se kush është pronari i tokës dhe pa marrë pëlqimin e tij. Madje kur bëhet fjalë për pronën publike të një bashkie, ky pëlqim jepet vetëm përmes votës së Këshillit Bashkiak, i cili është i vetmi organ që ka fuqinë ligjore të vendosë nëse kjo tokë mund të jepet në shfrytëzim. Fakti që Këshilli Kombëtar i Territorit KKT ka nxjerrë një leje ndërtimi për kompaninë private 2D Construction 2025 përpara se ky votim të ndodhte në Bashkinë Kavaj, është një skandal i rëndë. Sistemi elektronik i lejeve e-Albania është programuar që të jetë i pakalueshëm, pasi kërkon detyrimisht ngarkimin e certifikatës së pronësisë ose të kontratës së shfrytëzimit për të ecur përpara. Kjo situatë krijon dyshime se procedura në sistem mund të jetë kapërcyer, pasi projekti ka avancuar pa dokumentin bazë të pronësisë, duke ignoruar mungesën e dokumentit bazë që legjitimon kompaninë private. Ky nuk është thjesht një anashkalim i bashkisë, por një cënim i rënd i autonomisë vendore nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Praktikisht, Agjencia e Zhvillimit të Territorit, që drejtohet nga Delajda Roka, ka kaluar në KKT, një projekt që nuk kishte certifikatën e pronësisë. Unë mendoj që edhe agjencia që ka nxjerrë lejen e ndërtimit ka pasur për detyrë të shikojë gjithë dosjen dhe nuk mund të nxirrte një leje ndërtimi në qoftë se ajo tokë nuk ishte e regjimit juridik truall dhe këtu e ka shkeljen, ndërsa bashkia e ka shkeljen sepse ka nxjerrë një vendim i cili ka dalë pas lejes së ndërtimit. Kjo është zona ku do të ndërtohej projekti turistik, i cili është firmosur nga Këshilli Kombëtar i Territorit në kundërshtim me ligjin për kompaninë 2D Construction 2025, ish Gea Construction,
pas të cilit dyshohet se fshihet drejtoresha e tatimeve Eri Linda Lala dhe bashkëshorti i saj Taulant Godroli. Leja ndërtimit është dhënë nga KKT-ja përpara se të rregullohej marrëdhënia juridike mbi tokën. Të gjitha proceset si projekt vendimi dhe vendimi i Këshillit Bashkiak janë marrë nga Bashkia Kavaj vetëm pasi është dhënë leja e ndërtimit. Konkretisht, Bashkia i ka kryer këto procedura në 20 tetor 2025, ndërsa leja e ndërtimit është dhënë më 23 korrik 2025. Në këtë pikë, lindin disa pyetje thelbësore. Për çfarë projekti i ka dhënë lejen Këshilli Kombëtar i Territorit kompanisë private, por nuk ishte përcaktuar ende prona ku do të ndërtohej? Si e ka paraqitur kërkesën për këtë projekt Marsida Dedej nëpërmjet kompanisë 2D Construction 2025, ndërkohë që nuk kishte tokën ku do të zhvillojë projekti. Dhe nga e ka ditur kompania se do të merrte leje nga KKT-ja dhe më pas nga Bashkia Kavaj për këtë sipërfaqe. Përgjigjet për këto pyetje mund t'jap vetëm Spaku, pasi kemi një listë gjatë zyrtarësh të lartë që mund të kenë shpërdoruar detyrën për t'i dhënë jetë një resorti që do t'i bëj hije Bregdetit me lartësinë e tij, e cila në këtë zonë është të kundërshtim me planin e përgjithshëm vendor të Bashkisë Kavaj. Bashkia ka liruar këtë tokë vetëm pasi është dhënë leja e ndërtimit. Çdo veprim i bërë pa miratimin e pronarit të lishëm nga institucionet e tjera shtetërore është në shkeljet ligjit, sjell pavlefshmëri të gjithë veprimeve të tjera të bëra mbrapa dhe nuk jep efekte ligjore në këndvështrimin tim mbi atë send apo mbi projekte të ndryshme që mund zhvillohen mbi atë send, pasi nuk ka pasur bazën ligjore dhe kërkesat fillestare të domosdoshme që përcakton ligji për të zhvilluar një send kudo qofte. Një proces tjetër i rëndësishëm për cilin mungon transparenca lidhet me mënyrën se si kjo pronë publike është dhënë nga Bashkia për zhvillim. Nga dokumentet rezulton se nuk është zhvilluar një proces konkurrimi për shfrytëzimin e pronës publike dhe nuk shpjegohet plotësisht statusi real i kësaj pasurie që i është dhënë kompanisë për zhvillim. Këto elemente janë pikërisht pikat që ngren pikpyetje serioze për mënyrën se si është dhënë toka e Bashkisë për këtë projekt. Planet për ndërtimin e resortit janë hedhur në erë nga kërkimet e redaksisë, pasi sipas Bashkisë Kavaj, kompania nuk ka paguar taksën e ndërtimit, e cila përllogaritet rreth 1 milion euro. Vetin ka siguruar kontratën e firmosur midis Bashkisë Kavaj dhe kompanisë private dhe ka evidentuar se projekti turistik në zonën e Qerretit kushton shumë më tepër se përllogaritja fillestare. Projekti parashikon ndërtimin e një kompleksi me godina banimi, shërbimi dhe hotelerie, me disa volume ndërtimi që arrin deri në 15 kate mbi tokë dhe me 2 kate parkim nën tokë. Në projekt janë parashikuar ndërtesa me lartësi të ndryshme, konkretisht 3, 8, 10, 12 dhe deri në 15 kate, të cilat do të formojnë një kompleks turistik me funksione banimi, hotelerie dhe shërbimesh. Duke u bazuar në përmasat e këtij resorti dhe në koston mesatare të ndërtimit për projekte turistike në Bregdet, një kompleks i tillë mund të ketë një vlerë minimale investimi rreth 20 milion euro. Kjo është një përllogaritje minimale që lidhet me sipërfaqen e pritshme të ndërtimit, pasi vlera reale mund të jetë shumë më e lartë. Interesant është fakti se një projekt i tillë kërkon edhe mbështetje nga tatimet. Nëse do të paguaj taksa përkatëse, tatimet do duhet kërkonin llogari për investimin, por sipas indicjeve, dikush nga ky sektor dyshohet se mund të ketë dhënë garanci që mund të ketë lidhje me drejtoreshën e tatimeve Tiranë, Eri Linda Lala. Sipas marrëveshjes midis palëve, parashikohet që Bashkia të përfitojë 30% të sipërfaqes së ndërtimit, e cila do të kalojë në pronësi të saj pasi të përfundojë projekti. Kjo është kriteri që kërkon ligji në momentin që ti aplikon çdo individ apo çdo subjekt apo çdo kush aplikon në një institucion caktuar për të marrë një leje zhvillimi apo një leje ndërtimi. Dhe në rastet klasike në bashki, nëse shkon dikush për të aplikuar pa dokumentin e pronësisë të pronarit, nuk kryhet asnjë veprim i mëtejshëm për zhvillimin e asaj prone apo tatisen. Një detaj tjetër i rëndësishëm që del nga kontrata dhe dokumentet zyrtare lidhet me praninë e një kanali kullues në zonën e projektit. Rezulton se Bashkia është në dieni të ekzistencës së këtij kanali dhe në dokumente përmendet se zhvillimi i projektit duhet marrë parasysh praninë e tij. Kjo do të thotë se ndërtesat dhe infrastruktura e projektit nuk mund të ndërtohen mbi kanal
dhe duhet të respektohet një distancë sigurie nga ai. Në praktik kjo quhet servitut, pra një hapësirë e lirë pranë kanalit që duhet të mbetet e pandërtuar për mirëmbajtjen dhe funksionimin e sistemit të kullimit. Megjithatë, nga mënyra se si janë hartuar dokumentet, del një paqartësi. Kontrata mes bashkisë dhe kompanisë e përmend kanalin vetëm në mënyrë të përgjithshme dhe nuk jep detajet e qarta për mënyrën se si do të menaxhohet ai gjatë zhvillimit të projektit. Nuk specifikohet nëse kanali do të mbetet në gjendjen aktuale, nëse do të zhvendoset apo nëse do të integrohet në projekt me punime të reja infrastrukturore. Çdo ndryshim i kanalit kërkon miratim nga institucionet që administrojnë sistemet e kullimit dhe ujrave. Të dy institucionet, si Agjencia e Zhvillimit të Territorit, ashtu edhe Bashkia Kavaj, refuzojnë të bëjnë komente për këto shkelje të dyshuara dhe në frikë nga hetimet e mundshme të prokurorisë kanë zgjedhur të heshtin. Erilinda Lala do të ngjiste shkallët e karrierës paralelisht me drejtuesin e saj, Ministrin e Financave, Petrit Malaj. Fillimisht Malaj do të emërohej drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore dhe aty do të punësohej si juriste, më pas Erilinda Lala. Më pas Malaj kaloi në Ministrinë e Financave në shtator 2024, ku do të merrte përsëri pranë tij si këshilltare edhe Lalën. Më 18 shkurt 2026, me propozimin e vetë ministrit Malaj dhe me shkresën e dërguar në Departamentin e Administratës Publike, ky i fundit propozoi Erilinda Lalën si drejtore të Drejtorisë Rajonale të Tatimeve Tiranë. Sipas DAP-it, pas verifikimeve përkatëse, ajo që tashmë ishte antare trupës së nivelit të lartë drejtues, do të vendosej në këtë pozicion pa qenë nevoja e një procedure konkurrimi, pasi bëhej fjalë për një pozicion të nivelit të mesëm drejtues. Problemi është se Veting ka denoncuar në dhjetor 2025 se Lala kishte qenë që prej vitit 2025 si drejtuese e komanduar në këtë post. Por ajo nuk mund të vendosej si e komanduar, pasi nuk gëzonte statusin e në punësit civil. Shpesh në Shqipëri është parë metoda tjetër e komandimit për një kohë të pacaktuar në pozicionet lartë të drejtuesit, gjë që nuk është mendoj normale. Komandimi mund të jetë vetëm për periudha të shkurtra dhe për raste emergjente, kur ti ke situata të cilat kanë dalë të paparashikuara, dhe për pjesën tjetër duhet të ketë drejtues të rregullt. Pra drejtues të cilët kanë kaluar gjithë procedurën ligjore, plotësojnë kushtet, kanë statusin në punësit civil. Në dokumentet rezulton se Erilinda Lala ka qenë këshilltare në Ministrinë e Financave nga 2 shtator 2024 dhe është larguar nga kjo detyrë më 15 nëntor 2024, gjë që provohet nga deklarata e pasurisë pas largimit nga funksioni. Pra në fund të vitit 2024, ajo nuk ishte më në këtë pozicion. Më pas Lala rezulton se ka filluar detyrën si drejtoreshe Drejtorisë Rajonale Tatimore Tiranë më 29 maj 2025 dhe në këtë periudhë ka qenë e komanduar në detyrë. Ndërkohë DAP-i, në përgjigjen zyrtare që ka kthyer, nuk flet për komandimin e majit 2025, por vetëm për emërimin me akt të DAP-it më 19 shkurt 2026 pas kërkesës së Ministrit të Financave. DAP nuk ka shpjeguar fazën e komandimit. Ligji për në punësin civil numër 152 2013 i ndryshuar parashikon që komandimi në një pozicion drejtues mund të bëhet vetëm në kushte të caktuara dhe për periudha të kufizuara, zakonisht kur vendi është vakant dhe derisa të përfundojë procedura e rregullt e emërimit. Por një komandim i tillë duhet të ketë akt administrativ të qartë dhe bazë ligjore, dhe ky departament është institucioni që administron këto procedura. Në përgjigjen që DAP ka dhënë, nuk përmendet fare kjo fazë, duke krijuar një boshllëk në kronologjinë ligjore të emërimit. Nëse flasim për drejtorinë tatimore rajonale Tiranë, automatikisht flasim për një institucion shumë të rëndësishëm, jo vetëm sepse është në kryeqytet, por sepse lidhet me një fushë dhe veprimtari që ka të bëjë me të gjitha bizneset e Tiranës dhe me pjesën e zhvillimit të vendit. Automatikisht duhet garë transparencë. Veting këmbguli në kërkesën për informacion, duke argumentuar se përgjigja ishte jo e plotë dhe aktualisht ankesa është duke u trajtuar nga komisioneri për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale Besnik Dervishi, i cili ende nuk ka dalë me një vendim.
Problemi është se pozicioni i drejtorit të drejtorisë rajonale tatimore është pozicioni i nivelit të mesëm drejtues dhe sipas ligjit për nëpunësin civil, ai duhet plotësohet nga persona që kanë statusin e nëpunësit civil. Nga informacioni që kemi, Erilinda Lala ka kaluar fazën e 2 të provimit për trupën e nivelit të lartë drejtues vetëm në tetor 2025, pra disa muaj pasi kishte filluar të ushtronte detyrën si drejtoreshe tatimeve në maj 2025. Politika vepron vetëm me emërime dhe me njerëz cilët janë të bindurit e tyre dhe pa kushte dhe kritere që i përcakton dhe ligji apo që i detyron dhe i kërkon pozicioni punës dhe kuptohet se si katapultohen disa njerëz apo se si emërohen në pozicionet larta. Një nga problemet më të rëndësishme lidhet me interpretimin që jep DAP në përgjigje. DAP thotë se emërimi është bërë sipas nenit 30 të ligjit për nëpunësin civil dhe VKM numër 118/2014 që lejon caktimin e një antari të TND-s në një pozicion drejtues me kërkesë të ministrit. Por kjo dispozit zbatohet vetëm kur personi është tashmë pjesë e TND-s. Në rastin konkret, sipas kronologjisë që del nga dokumentet, ajo fillon të ushtrojë detyrën shumë muaj para se të konfirmohet në këtë status. Vetë Departamenti i Administratës Publike nuk bën transparencë të plotë. Në kërkesën që ka bërë vetting, redaksia ka kërkuar procesin e plotë të emërimit dhe fazat e tij, por DAP ka kthyer përgjigje vetëm për aktin e fundit të emërimit në vitin 2026 dhe jo për fazën e mëparshme, kur ajo ushtronte funksionin si drejtoreshe komanduar. Në administratën publike, kjo është një pjesë thelbësore e procedurës, sepse komandimi është akt administrativ dhe duhet jetë i dokumentuar. Problemi tjetër lidhet me kohëzgjatjen e komandimit. Nëse ajo është komanduar në maj 2025 dhe emërimi formal bëhet në shkurt 2026, kemi një periudhë rreth 9 muaj në të cilën ajo ushtron detyrën e drejtoreshës. Vetting kontaktoi komisionerin e shërbimit civil për rastin e Erilinda Lalës në tatime, por deri në publikimin e këtij materiali, drejtoresha Lefteria Lleshi nuk bëri asnjë koment për redaksin. Disa nga konfliktet më të ashpra në historinë e shtetit shqiptar dhe duke filluar nga Shkodra në veri e deri në jug në Sarand, banorët përplasen me njëri tjetrin, por më shpesh me shtetin. Ky që shikoni është fshati Borsh, që tashmë ka kaluar si njësi në bashkinë Himar. Ky është hotel e restoranti i familjes Lala, ku bashkëshorti drejtoreshës së tatimeve Tiranë, Erilinda Lala, Daulant Godroli, ka punuar si menaxher i padeklaruar sipas formularit të deklarimit të pasurisë në Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit Interesave për vitin 2025. Së bashku me drejtoreshën Lala, ata kanë fshehur pasuri apo të ardhurat të lidhura me interesa që sipas indicjeve lidhen me resortin gjigant në qerret të Kavajës. Nëse në momentin e deklarimit janë të punësuar dhe nuk e deklarojnë kjo dhe kanë të ardhura pikërisht nga format të punësimit, kjo është një shkelje e hapur e ligjit për deklarimin e pasurive dhe duhet të nisi një inspektim mendoj dhe duhet parë se kush është arsyeja, kush janë rrethanat dhe pse nuk janë bërë këto deklarime. Drejtoresha Lala nuk ka deklaruar niptet dhe emrat e biznesit që ka siguruar rreth 40.000 euro të ardhura në disa muaj të vitit 2023. Pavarësisht kësaj, kryeinspektorja Evgjeni Bashari dhe sekretari i përgjithshëm Arbër Basholli nuk kanë dhënë asnjë përgjigje për vetting apo se çfarë masash janë marrë në këtë rast. Problemi tjetër është se Daulant Godroli nuk ka fshehur vetëm çështjen e punësimit, por edhe kompaninë që dikur ka qenë në pronësi të tij, si edhe rolin e tij në kompaninë tjetër, Alco Impex Construction, ish Kledor Albania 09, e cila është në pronësi të Arbër Abazit. Në vitin 2009, Daulant Godroli do të themelonte kompaninë Elektral SHPK si aksioner i vetëm dhe disa vite më pas ai do të bëhej administratori një shoqërie koncesionare Hec Hotolisht, e cila në vitin 2015 do të fitonte kontratën nga Ministria e Energjisë dhe Industrisë për ndërtim, operim dhe transferim të hidrocentraleve të Hotolishtit me vlerë investimi 567 milion lek.
Problemi lidhet me faktin se Godroli nuk ka deklaruar në formularin e ILDK-PKI-s se ka qenë administrator në këtë kompani koncesionare nga viti 2015 deri në vitin 2017. Madje ai ka fshehur edhe aktin e transferimit aksioneve të Elektral SHPK, pasi kjo nuk është e deklaruar në formularin fillestar të deklarimit pasurisë si person i lidhur me drejtoreshën Erilinda Lala. Si mund të dalësh në një konkluzion kur ti fsheh një sër veprimesh? Për mua është e rëndësishme, sepse nëse ti ke, si them unë, ke bërë një kalim ose disa transaksione nëpërmjet kompanive, ato vazhdojnë të kenë efekte dhe më vonë. Çdo subjekt dhe personat e lidhur me të, jo vetëm subjekti, duhet bëjnë deklarimet përkatëse të rregullta, duke detajuar dhe përshkruar burimet, asetet dhe gjitha dhënat tjera që i kërkojnë formulari dhe deklarimi. Vetin kontaktoi sekretarin e përgjithshëm të ILDK-PKI-s, Arber Basholli, për faktet e reja të mosdeklarimit pasurisë nga Godroli, por ai refuzoi të bënte koment apo të tregonte se çfarë masash do të merreshin në këtë rast. Ndërkohë, vetmi fakt që ka dalë zyrtarisht nga korrespondenca e Veting me ILDK-PKI-n është se ky institucion ka filluar hetimet ndaj ministrit Malej. Ngelet e paqartë nëse inspektoriati ja ka referuar rastin prokurorisë apo ka marrë masa administrative. Në fund të ditës, pastaj nuk kërkohet cilësia, karriera, kush është ai i cili drejton, kush është ai që futet në administrat, kush është ai që bën karrierë në administrat, por vetëm kush janë lidhjet e këtij individi punonjës të administratës me politikën dhe kush janë lidhje me politikën caktuar. Në këtë histori, fiet duket se bashkohen te i njëjti çift. Nga tenderat dhe gjykatat, te emërimet në administrat dhe projektet e mëdha në Bregdet, emrat e tyre shfaqen vazhdimisht në të njëjtin rrjet vendimesh dhe interesash. Pyetja që mbetet është nëse ky rrjet ka qenë rastësi apo mekanizëm që ka mbajtur në këmbë një skem që ka përfituar miliona euro nga fondet publike.